Dhe të kemi në lidhje direkte studentë mjekësisë që proteston ndaj këtij vendi, imi njërin prej tyre, Trevor Gjigja. Po mundet më njëherë më lidhni me të dhe ta diskutojmë këtë problem që nuk duket dashi thjesht, ëh? Që të shkojnë njerëzit të vërtet të arsimohen këtu. Pra Trevor, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ju jeni nga njerëzit që protestoni, nga studentët që protestoni, nga studentët e mjekësisë që protestoni ndaj këtij vendimi. Kundër faktit që punoni në Shqipëri për 3 vite dhe pastaj të marrni diplomën. Ju jeni studenti i vitit të? Unë jam studenti i vitit 5. Në fakt ti ke të drejtë protestosh dhe e drejta është në këtë rast është me ju. Për të gjithë ata që nuk mund të ketë, kjo është një situash të betë, kjo mund betë, filloj tani, jo të betë për ata që janë në proces, sepse ti e duke mbaruar tani dhe nuk mund të erë si dëvuash një dënim. Dhe unë mendoj që jemi okej këtu. Po, është dënimi i parimit sigurisë juridike. Pra, po, ju konkretisht, çfar kontestoni? Atëherë, ne kemi që nga momenti që ky projekt ligj u shpall, i cili më pas u miratua dhe pritet që sot dhe ditët në vijim të implementohet, e kundërshtojmë sepse na prek në drejtat tona themelore. Cilat? Siç janë e drejta për të zgjedhur vetë vendin e punës dhe e drejta për të marrë diplomën tonë në fund të studimeve tonë. Unë kam idenë që ju keni të drejtë për shkak se nuk mund të ndryhet në fund të arsimimi tuaj. Por nëse studentët e tjerë që fillojnë... Një vit e kanë fillimi këta të fundit, nuk e? Këta se kanë 5, e kanë 1, këta të vitit fundit në duket. Një, ju e kini një. E kemi 2 vit. Por ndërkohë, ju e keni 2 vit. Ju e kundërshtoni këtë dhe dini demonstroni në parim, apo jo? Por nëse ju doni të punoni në Gjermani, Francë, e tjera, përse nuk studioni në këto vende? Në fakt, Shqipëria po prodhon mjek për Evropën. Kur vetë ndodhet në emergjensë për mjekët, tani të venë mjekët shqiptarë të shërbejnë pleqve Gjermanë, unë me thënë drejten, tani nuk është e dua këtë qeverije të tjera e tjera dhe këtë politikë që kemi ne, por tani kjo unë këtë nuk e kuptoj me thënë drejten. Që të shkollohesh këtu... Ja, unë e kuptoj shqetësimin tuaj dhe të popullit shqiptarë. Ose paguaj tarifën e plotë studimit dhe shko. Okej, e kuptoj fare qartë, shqetësimin tuaj. Nuk e kuptoj vërtet, a mund të ma shpjegosh? Po, jo shpjegoj me pa tjetër. Pikë së pari, jo të gjithë studentët që studiojnë në fakultetin e mjekësisë, dëshirojnë që të largohen. Një pjesë e madhe e tyre dëshirojnë që të qëndrojnë në Shqipëri dhe të punojnë. Por ajo, çfar ata kërkojnë janë kushtet dhe pagesa dinjitoze. Nga ana tjetër, sigurisht, si në çdo vend tjetër të lirë, ka individ me ambicje më të larta ekonomike apo profesionale, të cilët duan të ndjekin fillimisht studimet këtu, pasi e konsiderojnë veten në një mosh akoma të brisht, deri në përfundimin e studimeve të ciklit 6 vjeçar, dhe më pas në saj të ambicjes së tyre, të studiojnë në vende më prestigjioze për perfeksionimin e tyre nga ana akademike. Okay. Si jamin? Po, Dojë të thëje diçka, mendoj që protesta e studentëve mjekësisë besoj se shumë përfaqësuese për gjithë krizën universitare dhe aty tek ajo protestë ne shikojmë të ilustruar tamam shtrëngimin politik që ka arsimi, sepse ne për shembull këtë temë deri tani më duket sikur nuk e kemi trajtuar. Për shembull, do të thënë Çandov, ku do diun, sot që momentin që ne bëjmë për zgjedhjen e degës, edhe përzgjedhja e degës është sistemi kontrolluar. Që si do futesh atje, ata kanë ndërtuar një sistem, që sigurisht atje ka variacion pa fund, por sistemi vetë nuk e lë studentin që të lidhet me universitetin drejt për drejt. Po është pikrisht ministria nëpërmjet halkave të veta që bën gjithë sistemin e rekrutimit, filtrimit dhe shpërndarjes pastaj. Pra që këtu ne kemi një shtrëngim politik. Shtrëngim politik kemi edhe për profesionet. Tani, në qësën e do arrim në... Ervin, të ndalojmë një sekundë, lutem, dhe e bëjmë të se është pak më teorike. Jo, së është politikë... Pyotja ime është me drejtë për drejtë, të mos e shkëputim. Trevorin, Gjigjin të mos e shkëputim, për një moment. A është e drejtë që unë jemë ndimon me Gjigjin, po.
është e drejtë se jam në mendimon edhe me gjithin dhe me, se unë nuk e kuptoj sincerisht, po them. Është e drejtë shqiptarët të paguajnë shkollimin e personave, paguaj taksat, o taksat i paguaj unë dhe ti, këti ikim për të punuar në Gjermani. Pra shkurt, po paguajmë para që mjekët shqiptarë të shërbejnë Gjermanve. Shkjo, ne kemi një problem me... Ne kemi probleme... Mos ma shkëput të Trevisin, po. Le të shikojmë faktet. Ne kemi një problem me mjekët, sepse mjekët, një mjek nuk prodhohet një ditë, do 5 vjet. Pra në momentin që një mjek shqiptar ikën, do duhet 5 vjet për ta zvendësuar. Dhe në qoftë se ne kemi probleme me mjekët, që nuk kemi mjek sa duhet, dhe për më tepër sidomos në zona jashtë kryeqytetit nuk ka mjek sa duhet, ky është problemi i politikave publike. Tani çështja është se si gjithë qeveria ka problem. Unë personalisht jam kundër vendimeve dhe komandave dhe urdhrave. Pra që ky është problemi duhet trajtuar, se ndryshe ne do ngelemi pa mjek. Do ngelen të pambrojtur, do ngelen të smurët, plejt, fëmijët në Shqipëri pa mjek. Dhe ky është problemi që ne nuk mund ta ignorojmë. E para. E dyta është si zgjidhet ky problem, kjo është e debatueshme. Unë mendoj që nuk e di se si është formula, por nëse ministria i thotë kthe paratë e shkollimit dhe ik, më duket e ndershme. Po, kështu. A nëse nuk i thotë këtë gjë fare, i thotë do vesh patjetër atje, kjo është çështje tjetër, shtrëngimi, është çështje tjetër. Pra, nëse ministria të shtrëngon, nuk t'i jep diplomën për 5 vjet, këtë nuk jam dakord. Ata mbrojnë do të marrin diplomën. Thotë ministria kthe paratë dhe thotë kthe paratë dhe ik, atëherë më ik. Kjo është zgjedhje e tregut dhe ti mund të ikësh. Ja, ja. Nuk e di, se është e paqartë. Ja, dëgjojmë, dëgjojmë Trevorin. Deri tani ministria nuk thot kthe paratë dhe ik. Nuk thot. Por thot, ose do të firmosesh kontratën ku do të jesh i detyruar për të punuar për një sasi të caktuar vitesh në bazë të vitit në cilin je, pra ose duhet punosh 2 vite me emërim në një zonë të Shqipërisë që ne nuk e dimë akoma se ku do të mund të emërohemi nga komisioni që do të caktohet, ose të punosh 3 vite, ose 5 vite, ose të paguash për pjesën e mbetur të studimeve tarifën reale që quhet nga ministria, e cila sot e kësaj dite akoma nuk është për llogaritur, kanë qarkulluar tarifa edhe shuma fiktive, të cilat janë dërguar në mënyrë fiktive edhe në relacionin që i është quar parlamentit, që janë llogaritur në shifra stratosferike si 6.8 milion lekë të vjetra. Në shkruajnë që qeveria këtë liqe e ka vjedhur nga Nigeria, ide e propozuar nga mjeku nigerian Genjaj Abodjun Johnson. Ndërkohë qeveria ka 10 vite që thotë se arsimi në Shqipëri do bëhet sipas modelit anglosakson. Nëse mund ndërhyj pak. Le të bëjmë një analogji. Sa studentë shqiptar studiojnë në universitetet perëndimore, madje fitojnë bursë në universitetet perëndimore, nuk paguajnë asnjë lek tarif dhe paguajnë nga shteti gjerman dhe italian për të jetuar. Çfarë kushti u vendos shteti italian dhe gjerman për t'i mbajtur me bursë? Asgjë. Thjesht studioni notat, vetëm notat. Notat dhe mundësisht mos punoni fare këtu te ne. Shkoni ku doni. Shteti shqiptar me kushtetutë subvencionon arsimin publik në Shqipëri. Që do të thotë, gjithë studentët, gjitha degët duhet të jenë barabartë para ligjit. Nuk ka pse të subvencionoj vetëm studentët e, ku diun, të gjitha degëve përveç studentëve të mjekësisë. Tani sigurisht tu kemi një problem real. Po sa po tham diçka. Po, tu kemi një problem. A do subvencionojmë ata që nuk vënë të bëhen mësues kimie e biologji? A duhet shteti? Sepse ç'ndo. Po ta lësh tregun e lirë, ai nuk të vetë studio biologji. Matematik, po ti ke nevojë për mësues matematike. Ç'a bën shteti? Duhet ta motivojë financiarisht të mund. Dhe tani cila është zgjidhja? Tani se problemi është real. Po, problemi është real, sepse mund mohoj faktin që s'ka mjek dhe s'ka mësues matematike. Do të thonë, nëse të gjithë mjekët duan të ikin, nëse të gjithë mjekët duan të ikin, ky është problem real. Problemi si zgjidhet? Duke shkel kushtetutën, duke vendos haraç studentëve, apo duke bërë ca gjëra që besojmë po të zgjidheshin, edhe studentët në masë do qëndronin në Shqipëri. Atëre niveli pagave 1, kushtet e punës 2, niveli pagave, metoda e emërimit në punë. Pra, nëse pagat janë të ulta, nëse kushtet e punës janë të këqija, dhe mbi të gjitha, nëse ata që të emërojnë ty, emërojnë kushurirën e filanit, emërojnë krushkun e fistekut, mjek në Tiranë, ndërkohë ti si student shumë të mirë, të degdisin anën tjetër të Shqipërisë, këtu ka një problem të madh. Pra këto janë arsye dhe këto janë kushtet që duhet të përmirësoheshin. Qeveria, një problem që ka krijuar, qeveri mbas qeverie në fakt, gjithë këto vite, i bie shkurt duke u thënë studentëve o paguaj haraçin, pra miliona lekë çdo vit, ose ndryshe ti do të shërbesh me detyrim në mjekësinë publike shqiptare. Më rastisi vit isha në Medellin, në Kolumbi. Dhe gjeta një nga pedagogët që ka qenë në Shqipëri, Blendi Kajsiu. Blendi aty është. Kishte 8 vjet që jetonte në Medellin. Pra ne e njohim Medellinin nga Narcos. Po po. Kolumbia, qyteti i Pablo Escobar. Jo, nga Escobarit. Po, qyteti i Pablo Escobar. Ashtu do njëjtë për 100 vjet. Jo, një qytet ylli, një qytet që kishte disa zona
ku mund të jetoje, normalisht, dhe pasaj pesa tjetër ishte Zotin Qjell, ishte për ty. Shumë herë mi rrezikshëm se Shqipëria. Atëherë, pse kishte vendosur pedagogun fjalë, tjetër? Të jetonte atje. Po, ishte mërtruar, kishte fëmijë dhe ishte i nderuar dhe i respektuar. Jo vetëm paga, tha, konkurova për të marrë një akreditim të Shqipërisë Armenia do tha. Ajo i jepte të drejtën atij që në çdo hap të punës së tij si pedagog, që ai mund të bënte një kërkesë, kur konkurova nuk e mendoja tha që do ta merrje, se nuk njihi askën këtu dhe nuk e dija tha se mendoja i vendi korruptuar. Çfarë ndodhi? Jo vetëm tha që fitova. Jo vetëm që sfuta askën. Po shikojmë mbrapa dhe në mënyrë dhe kjo, sidomos kjo pjesa e mbështetjes dhe financimit për kërkimin shkencor. Pra kur dhe vende të tilla që ne i quajmë vende të botës së tretë, ne jemi vende evropiane. Jemi në mes Evropës. Pra, nëse ti i ke shiko, ne thamë që na ikin studentët, ora na ikin pedagogët. Ora kanë ikur pedagogët. Qartë, qartë. Ora kanë ikur pedagogët. Pa numër. Kus kam gjetë pedagog shqiptar? Dakor, shiko. Po tani problemi është i tillë. Dakor, më këtu ne po përshkruajmë çfarë po ndodh. Po kanë ikur edhe marangozët, kanë ikur edhe shoferët, kanë ikur papunët. Tani çështja është, hajde flasim për problem. Ne kemi dy probleme në dhënë semnar Simon Universitari, lëmë anë cilësisë. Mjekët dhe infermierët po ikin dhe po krijojnë boshllëk në dhe ne kemi deg në të cilat do të punojë asnjëri, po që janë deg domosdoshme. Se ne kemi nevojë për mësues matematike, kemi nevojë mësues biologji, gjeografi. Po them matematikën në radh parë dhe gjuhë shqipe. Tani asnjë s'do të vej. Çfarë do të bëjë qeveria? Ka dy mënyra, o do japi urdhër dhe do të nxjerr policin për të vrarë, ose do krijojë mekanizma të tregut. Nëse qeveria thot, unë këtu të subvencionoj, pra ti të vesh për të studiuar matematikë, unë të paguaj. Kurse ti me që do mjekësinë dhe mjekësinë duan të gjithë ti paguaj. Dakor, po fut garën dhe mekanizmi. Po dakor, po mirë, dakor. Se mjekët janë nga më të pasur Shqipëri. Po mirë, tani po them diçka tjetër. Shkojmë çdo resort, ne. Edhe një herë, pra, po të flas, po të flas për mekanizma se si ti zgjidh një problem kur diçka është e rrallë, nuk e do njëri, ti e subvencionon. Kur diçka duan të gjithë ti bën të paguajnë. Tani, nëse unë nuk e di nëse ajo 6.9 milion lekë që tha studenti janë lekë të reja apo të vjetra. Se nëse bëhet fjalë që qeveria kërkon këtyre të paguajë 5000 euro për të mbaruar shkollën tikë në Gjermani, këta duhet ta paguajnë mendojon. Po nëse janë të reja, pastaj 50 mijë është e pamundur. Jo, jo, se vjetra të vijnë. Pra për 5000 euro bëhet kjo fjalë. Ata nuk duan, pra ka duan të studiojnë 5 vjet mjeksi këtu. Ata po paguajnë 17000 euro. Mos paguajnë 5000 euro, po të vënë në Gjermani. Ose a mirë. Ata po paguajnë 17000 euro për të kaluar La Manche-in moment. Tani komunë. Punojnë, atë punojnë. Po tani bie që me gjë. Tani ky një problem. Shkojnë ta bëjnë mjeksinë. Gjithsesi i diskutueshëm, ky ishte një moment nga shkolla, ëh. Për të cilin studentët janë në grevë, vijojnë për një kohë shumë të gjatë, ne sigurisht do ta kemi në diskutime herë tjetër, besoj për të përpjekur për të zgjuar interesin e njerëzve, të popullit, sepse interesi... E di sa mund të bëndë një protestë qeveria... Sigurisht, do të arlin të interesi... Jo, dakor, do të shkonte... Po të shkonte ti binte derës së shtetit gjerman dhe thotë, ore, vlezër, ne praktikisht po ju furnizojmë ju me fuqi punëtore falas. Riparacionet lutem... Qeveria. Qeveria, pra duhet ta bëj, shkoj tek shteti gjerman dhe thotë, subvencionot lutem arsimin... Më shkruan që është për çdo vit ajo tarif 6.8. Jo, për çdo vit, jo për gjithë shkollën. Për çdo vit. Në fakt që qeveria gjermane po janë 40 milion, 50 milion. Po, ata kanë drejt. 40 milion nuk i kanë, nuk i kanë. Por nëse 6000 në total tani, po them diçka. E di kur jam, e di un kam qenë, kemi folur edhe këtu, un kam qenë disa herë kundra studentëve, lëvizjeve greva e studentëve dhe protestave, se i bëjnë vetëm për arsyet e tyre të ngushta. Nëse studentët do i shikoja, atëherë po flasim. Inxhinieria, Universiteti Politeknik nuk ka një bibliotekë. Besoj se shkencat sociale nuk kanë një bibliotekë. E kanë po. Po një dhomë me 3 libra. E kanë. Pra, kur studentët dalin dhe të thonë nuk kemi bibliotekë, nuk kemi kompjutera, nuk kemi akses në databazat elektronike të gjithë botës, nuk kemi tekst, nuk kemi libra, kemi pedagog të dobët që nuk e meritojnë, atëherë unë do solidarizohem me ta. Por vetëm, kur ju preket tek interesi i tyre ekonomik, qohen, është deta tyre që të protestojnë dhe për interesin e tyre ekonomik të njeriu. Por të qohen në këtë moment, duke nisur nga ky interesi ngushtë ekonomik dhe pasaj të ngrejnë një fabul politike, kjo nuk shkon. Pedagogët shqiptar janë mediokër. Shkollat shqiptare nuk edukojnë, kushtet nuk janë, investimet nuk bëhen, të çohen për ditë. A kam shpresë dit, dhe do kenë solidaritetin e gjithë. E dua fare shkurt, zoti Goci dhe pyetja e fundit që unë e dua shumë shkurt. Në fakt çai kërkon qeveria? Qeveria i kërkon pikërisht atë investim munguar që ka për ta, sepse investimi nuk është vetëm ti investosh shkollën, qendrimin auditorë ku do diun, po ti investosh punësimin, ti investosh të ardhmen, ti investosh ku do diun, kërkimin shkencor e gjitha këto. Dhe ato sigurisht nuk bëhen dhe i lëm pastaj në mëshirë të fare. Unë mendoj që mënyra si artikulojnë studentët e mjekësisë është problematika tërësore që ka Universiteti i Tiranës. Pavarësisht se ato kapen tek shumë etj etj që është një privim,
Por problemet që ata ngrejnë janë mendoj që janë në lidhje me gjithë sistemin universitar në Shqipëri dhe për mua duhen marr pikë mbas pike për të parë për të trajtuar. Kështu që nuk është e vërtetë që studentët po protestojnë vetëm për hallin e tyre, sepse tek artikulimi i tyre ka edhe kërkesa të tipit madje ka edhe kërkesa për ministrin për të dhënë ndërheqjen, ka edhe këto nga këto gjëra sepse ata e ndjejnë veten bllokuar, janë një situatë jeta vdekje. Meqenëse këtu a mund të dhe a duhet të ngrihen studentët në protesta si në vitin 2018? Unë mendoj një vetëm studentët, po e gjithë shoqëria, po studentët në këtë aspekt me që jemi mbledhe për arsimin, me thënë të drejtë, unë nuk e di që mund të ndodhi në këtë krizë të thellë dhe po të shikosh me kujdes gjithmonë nga krizë mas krizë dhe njerëz që përfundojnë rrugë me maturantët një vit, pastaj kemi këtë, çdo vit ke 2-3 protesta që kanë lidhje me arsimin. Po ti shikosh me kujdes. Çka tregon që kriza është aty, problematika është aty dhe patjetër pastaj është çikë dhe problemi i organizimit studentor që duhet të gjejnë solidaritetin mes tyre dhe të dalim bashkë, bashkërisht, nuk dilet kështu tek e tek, sepse ta zëm ajo protestë, nëse nesër nëse dalin solidaritet studentët e universiteteve të tjera, ata 100% e kanë fituar atë kaos që kanë. 100%. Bashkë me këtë pyetje duhet të ngrihen studentët si në vitin 2018, zoti Kjori. A kam shpresë, dhe më te, a kam shpresë për Universitetet Shqiptare? Si me ndoni jo? Sa ka frym ka uzdaj, thonë, duke da me ka Shkodra, kështu që sa ko ka të rinj, sa ko ka njerës që janë universitet, ka sa ka njerës që punojnë, ka shpresë. Edhe një ditë para protestë 2018, po të pyesje njerës, do thosë një s'ka shpresë këtë zonë. S'ka shpresë. Dhe gjërat dodhin pa i parashikuar, kush tu ka shumë pak naqësi, ka blokim të ashensori social, ka pagat kia, ka nënversim të punës, po mos ndoshta më shumë mirë për të gjitha këto liderit liderit tonë të madhe të gjithë është pushtet fallse sa diktator dhe subitar autoritarist ka pas edhe mos ndoshta kemi fjetur mendjen si popull. Shikoj qeveritë Ramu Baraku në Egjipt, kështu që qeveritë drishkurtra dhe përgjithsisht qeveritë autokratike nuk investojnë në arsim. Nuk investojnë. Në fund mënyrë ajo tallavaja që krijohet në art dhe kulturë, qeveria është interesuar që të vazhdojë edhe në arsim, sepse të rinj, të ndriçuar dhe me kurajo janë problem për çdo lloj qeverisje autokratike ose për çdo lloj keqeverisje. Kështu që në një farë mënyrë nuk do gjesh interes tek qeveria nëse studentët vetë nuk do ngrenë, por ama studentët do ngrenë problemet reale, thelbësore të arsimit dhe vetëm të çohen sa herë që ju prishet pak nga rehatia e tyre.